Nëse unë edhe Klodi jam, fund. Vlla Zoti që t'jesh edhe ti, edhe këtë ata që kanë dëshirë. Krejt që mundë më konë finale. Ide, ata që kanë dëshirë. Tash. Në të them... Prit, prit, se e brainstorming, prit. Hajde këtu. Reloading, reloading. Hajde. Rruga B, rruga B, te Viva Fresh, katën e 7, ku me ta bo emri tonë banesën, 120.000 euro, ti ja Prishtina, e nëse fiton ky. E ka. Unë për me, nëse fiton, nëse fiton ky mu. Edhe një banesë e ka për me. Që, u publikisht po ta them. Publikisht po ta them, nëse, fal, nëse jam unë edhe ky. Jo, nëse fiton ky vetë. Nëse jam unë edhe ky... E qa thot ti nëse Klodi ti me Klodin mes një finale, Klodit mund t'i për 10 vota. Ata thash. Plus një banesë ku me ta shkruaj. Ato në 10 vetave shkon në i shoh. Me informacione të rreme, se jo, që banë këto. Unë s'du me shkruaj tina në këtë drejt. Publikisht po ta them. Ka shumë vetbesim, a? Jo kam vetbesim, ej. Lashko. Karriera ime nuk është ndërtu, nuk është ndërtu nga Big Brother, dëgjo. Karriera ime nuk është ndërtu si do të tjerët që vuajnë me bo emër për në emër për glas. Unë e kam ndërtu karrierën nga 1994. A kuptove? As vitin se dhe. Ku s'kan qenë lindur këta fare, hiq. Hiq. Pa më në, edhe jemi në Big Brother bashkë. Ama ti ke dëshirë me marrë, unë kam dëshirë pak më shumë me marrë emër se ti. Ti s'ke zero, je tu marrë tash. Ti s'nje as kështu prej Prishtinës deri Gjakovës s'nje kërkush. Zero jete. Ta ka nisë me të njohë. Ja valla që tash e njohin. E njohin, prej këti bigut, ama nuk e ka njohë. A i në rregull? Ndoshta këto se më kanë njohë. Mu njohin prej kur s'kan ekzistu televizione. As RTK-ja. E 96 s'ka pas televizione. Jo, jo. Ku ka pas, ka pas televizora me ngjyra. Pa nuk ka pas, o zot se kena qenë por... Pse, kur kanë dalë televizorat me ngjyra? Po nëse doni me fol për i tem pak të informacione të sakta djem. Jena kon pushtum, nuk jena pas as televizion as kurgjo. Hajt ankohu pak, viktimizohu pak. Po shka mu viktimizu? Vetvetiu nuk ka shqiptar që është lindur prej vitit 70-ën deri në 2000-ën që nuk ka kalu Ja, ja, nuk ta pranoj fjalin pa e përmend luftën. Kush? S'ta pranoj, ty be. Çka din ti që është lufta? Jo, ti din. Çka din? Ti din që e përmend. Tregoma një bareta 90 qysh është. Bareta, italiane. A ke gjujt në herë ti? Pa tjetër ka me leje. Po, bareta apo bereta? Bereta, bareta, ka me leje. E, shoku, ti si din as emrin. Sigurt pink e ki Altin. Pink e ki Altin, sigurt. Jo. A ki letë poligonit, a ki lenë mirë bajtë në orë? Kë ka lenë, e ka shkujt vetë për veti. Pik, pik, pik. Unë jam krajli. S'ku mi folë këtë informacion. S'ku të këtë informacion. Kamera. S'fale pa lidhe. Jam. Informatat. Po e di. Interpol, ja u ka të njek, po ajo. Faleminderit, natën e mirë. Tum tum. Ciao ciao. Jam privacia aty. A lo për ta ka rarë luftën, a? Ha? Ta. S'kan kalu më ku fër luftë, ku din çka është lufta këta. Ta as luftë. Ta kam pare. Ty për mërë zot që kanë prur një dy rroga shtëpisë din, a kanë prur do njerë. Ta edhe fakturët i pakon dikush tjetër, se s'kam. Ku është atë labi problemin më të madh? A. Të rinia. A? Ku është Po ti, fakturat tua, Toni i kish, si ka mundësi? Dëgjo, a e mund mi pas, po me mi pagu jo. Me kënë si ti qoj protest para shtetit Zvicrës me t'i hjek edhe borxhet që i ke. Mund t'jetë edhe me pas. Mund t'jetë edhe me pas. Edhe nuk është interesant edhe mos me pas. Po jo interesant, po tregon sa i me që mjetë. Ama ti kur s'ki pa jetën tënde ma shumë se 10.000 euro, xhep. A ky xhepi këto gishta kanë kalu miliona. Okej. A kupton? Po çfarë duhesh? Ua, unë e ku marr social. Miliona. Bro, Pali, a kush jeni ju? Mos jeni Miria Braha, të lutem? Mos është Miria Braha kjo? Se s'pe njoh kush është. Po. Kjo është ajo që ty ta rrasë, të falon mirë. Si thot shkurtja të hekuros. Ta shiqojmë nga mas nesër e tutje. Aha. Na ki lodh me këto fjalë. Hajt Noti, inshallah fiton. Naj çmim me Prince Cafe. Se ti të gjonë s'bësej. Vallaj, labi o rriziki. O, po tutem. Shiko, mos mu tut nga hija, nuk ish kalu miza. E unë ju shoh juve sa miza po kalon. E miza nga larg nuk shihet, sepse është e vogël. Më falni, ju jeni miza. Miza, miza, miza. Miau, miau, miau. Miza. Miza. Miza te muti shkon. Që the edhe njerë se nuk dëgjova pani? Që the? Që the se nuk dëgjova? Miza te pik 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 shkon. Ja, thuaj edhe njerë, thuaj. Jo, thash. Jo, ato që the e ha kështi. Edhe shumë mirë, nëse ke nevojë ta bëj që tash, ej, ta bëj që tash, a di se nxehtë, ta bëj që se ki problem ti, se je matrapaz. Një fjalë mjafton me ja thonë kë vetë kalon, e s'kalon. Ti din vetëm me thonë, matrapaz. Unë e di me të thonë çka je, nuk muna me të thonë çka si je. Ti ti thonë çka je. Asgjë më shumë. Thjesht tregova miza ku shkon. Ti s'din asgjë të thuash diçka. No ti, ti më the mizë mu, unë thash miza ku shkon. Kaq. Është fakt me shkencë. Çe edukata, të dashur miq, publiku i dashur. Një 18 vjeçare i thot 42 vjeçar. Që çfarë kultura jo, jo, ja ka dhënë ai? Ti ti ti. Realisht O Noti pasha zotin për të mirën tone, unë me ta si çam marr kurrë mo, për të mirën tone. Edhe i thot një burr 42 dy vjeçar, i thot matrapaz. Ja pra edukata e kësaj. Treshi për sheshi ty vllazh këtë gre. Momenti që thot fëmiu im im, që to fjalë, unë nuk do ta them që është fëmiu im, sepse edukata dhe dituria Prap kthejt e babi. Çka? Vin të të tak e kupton populli çka kam dash me thënë. Po, I dashur publik. Kurse ja një që mendon që është gjë e keqe me marr Mr. Bina, ja Mr. Binin, e ka një smart të vogël, po kryen do të me qitë jashtë se nuk e zën makina. Je shumë funny Noti. Unë për një me kisha bu kërkesë krejt ata që na shohin m'ja siguru mas pari këtij shqiptarit, atdhetarit një kurs gjuhës shqipe mas pari, mi mësu fjalë të mirë e me mësu me fol, E masanena me fol për sene tjera. More, more, Shiko, more. ka, ka, More, ka shumë more, njerëz që bukurosh, po gjina joni. shqip me fol, po gjakun dhe shpirtin e Hajde, kanë shqiptar. hajde, a, bravo, E djathta. bravo Noti. Bravo, bravo, shqiptar me, me pasaport zvicrane, ju kap Ku që di ti këtyne që ti kam vetë Para e me no, Noti, ty thon tjetrit ha. E fol I frëngjisht, dy vise kam, nuk kam fol pasaport. anglisht, Qaq, e ju kap e shtyne. o Tritën, beba e sa po lindu. Tritën, të lindën jashtë edhe folin A shqip ma do mirë se tomël- ti. Fal, prit Ti t'ja bëj ala tomël. dy fjalë nuk di mi lidh mirë. Prit ta bëj Matrapazito. tomël. T'ja bëj tomël. No, matrapasito. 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 Noti. E, bre, Noti. Para me në, para me në sa, sa i dështum do të me kohë me kriju një histori të dhimbshme e me shti familjar që s'kan qenë pjesë veç për mu viktimizu. Beba jeme, Nuk ja e pra pi, një tomël nuk e për ty pi, beba jeme. faleminderit Urdhëro. shumë. E, po unë na e tomël, po ti çka hani çka pen, Noti. Beba jeme, se ke nevojë për të rritur, se është ala në kulevk. Kesh një edi, kesh një për zemër Nina, se e Nina, knaq. Nina, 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 djali, djali ma i mirë. Ai po plen, ai po qish, ai po kap. Noti, je ridiculous. O zot, o zot, o zot. Besom, Rigo- i din se Më ke. Falni, ju jeni rigoroz. Jo, në seriozisht kisha pas Unë qef- veç nuk e di. Veç pak, veç pak, ky kisha pas qef me nejt deri në fund, sa që mi kallzu krejt ngjyrat e veta, edhe mu fundos çdo ditë ma shumë, që ku del jashtë, me thonë çaj pas na bo vetët që të kemë him Big Brother. Kështu që please, deri në finale. Kë ka me hajde. numër e tha thjesht. Deri në finale. Tu e menuash, hajde. thjesht nuk do me Deri në shvash. finale. Ata hajde. ikim kështu? Ai është Veç- krajli. Veç du me Krajli i ditë ku rrenave, del i çka ofendimeve, i pordhave, e me tjera, e tjera, e tjera. Vallaj, sa keni por dje, ma za ma keq, sa ka karat kjo, si traktori një farkue që babë, T'ja që një shem vetën. i kabletet të jesa. E një vetën ti. Nonën e nonës ja keni kajt, tu karat, tu por, Mario që, kjo që ka bo dje, tërr, tërr, që kjo qika, 18 vjeçare, tërr, që s'po mujt as me mëzon gjumi. A di çfarë era? Era, era, as gjeris ku s'kina pas kanalizim atje i ka që saj. Sa ka por, a beson ajo, gjithë natën që kjo 18 vjeçare, tërr, ai atje, ai atje, kushtrim u çu, u çu jerëm, u bërë një, di ku me shku vlla. O, populli thotë, ta janë të dështuar, ta janë rranca mashtrusa, të cilët i mashtrojnë këtë popull. Tu vesh fustana, të ditën. Fustan të grave. A di me sa ka por që kjo natën dje ajo? S'më dash me thënë. E, a di sa ka por ajo? Që kjo? Gjithë natën, e, gjithë ta thënë. Ky, ky knena. Ja, ja, ka dalë te une. Andi nga unë që jam më i fort. Big Boss. S'kan frigën. Qa ti bëj të shkreti tre, treshi për sheshi. Hajde bosi, Janë ulu pak. gati duke humbur lojën. Janë gati duke ardhur trama. Fala, keni shtëpia mall një psikolog me pru urgjent. Kanë nevojë. Thank you so much for giving Kanë nevojë. Këta, çka ka bë kjo natën ajo? Trrr, trrr. Ej, Çfarë era? Ele mos që përgjithë se s'ke nevojë, do më thanë në shpikjet e tina, thjesht nuk e njohë, sepse na ka bon edhe. Tash murët me lujt jajtë në lojë, po mos tani heq se tipi ti është bashku këtu, po diko e dhe. To çka u bë more vlla? Ky knena ankth. Me flok, aty në flok se ka frikë, ka frikë nga... Ankth! A kuptove, ankthi, të lutem vllai i madh, bjen jani... Me pas frikë unë nuk e fshehi mikrofonin tu fol si ti tarditi. Po, po. O, sa ka por kjo natën. Kuku, kuku, maza ma keq. E tërë natën, këtë era vike aty, nuk mujsha mu çu prej gjumit, e, mare, pa, kurse ky, Shkova njerë me ngu, me ngu pak tash mos rasti që ka ndodhur diçka, ka ndodhur një ujë, do një defargan, po mirë është mirë. A ky tjetri ja kish dorën, kështu hanësh. Tash e kja dorën djalit gjina. Nuk e di çka, çka po bëhet aty. Dy mashkull, dy dorë për qafi. Do do ti na rujt. Tash çka u bo? Keni diçka për të thënë? Ja je kingi. Mu po m'vjen marre. It's okay, bro. Marre ty, edhe sinqerisht po jam thënë marre me qesh edhe me do batuta që i ban kë. Ej, Mendimi Alba, jem. më besoni, qa ka por që kjo natë? Mendimi jem. Ej, o, Ja, jo, bro, me u ka ty me këtë të me kesh. dy qare, me shpifje, rrena, e me qesh për mu nuk është hiç bukur, m'vjen shumë keq. Dhoma jo në M'vjen gjumit, shumë keq. uni prej e kësaj. Qyre qika që shatë Ka një pe juve. rreth turp. Zotin, Sa mos me kesh funksionon me qesh. Veç Jo, po më jo, unë intereson në krahasim ai ka saj po keshi them. me Nëse to ti apo qesh në me krahasim saj për mua, gjumin, Keshe. Po po më intereson një pyetje Ludo, a mundesh me më përgjigj? se e din se i kam thënë që ke publik të jashtëzakonshme. Më fali. Dhe shampion, e dy, Big Brother VIP Kosova 4. E dy, e dy, e dy, e dy, e dy, e dy, e dy. Shoku jemi dashur. Shiko, besën e ke nga Zoti. Këta tre nuk do t'i lojnë. S'kam fal, fal. Nuk do t'i lojnë këta të fitojnë.